Ndodhemi në Qafzataj Durrës, kam ardhë këtu, bashkë me Gjonin, do shesim, shikojni pak këtë sipërfaqe këtu. O Gjon, shiko këtë sipërfaqe. Jemi në Qafzataj, do shesim 1700 metër tokë, e cila është tokë zonë urbane. Që do të thotë, ndërton deri në dy kate. Do shesim 1700 metra tokë me dokumenta. A i dini sa është çmimi, më burra? Çmimi është vetëm për 35.000 euro. Pra, super çmim, super logjik. Në total. Në total investoni, nja ku keni shtëpiat, është lagje re, nja ku po bëhet rrugë e re këtu. Pra duhet ta kuptoni ku po flasim. Po shtrohet rruga. Investoj sigurt 35.000 euro është super çmim për afër 2 dylym tokë, kupton? Sepse apo jo, Gjono? Po, fiks, 1700 Janë metra. 1700 e Në total shitet 35.000 euro. Shiko, 20 metra gjërësia këtu është 20 metra me dokumenta. Tu mund bësh dy vila deri në dy kate. Pra, ne kemi kontrollu në sistem dhe këtu mund të ndërtosh. Investoj sigurt 35.000 euro.